shtyrjen e mbledhjes atë të djeshmen, po po ashtu nuk e dim se çfarë do ndodh sot. Ndërkohë, janë hedhur edhe akuza se kjo shtyrja e kësaj mbledhjes së këshillit mandateve po i jep kohë zotit Ahmetaj dhe avokatëve, po po ashtu edhe familjarëve, që të mund të veprojë, të mund të fshehë prova ato çfarë në fakt janë përfolur dhe shumë përfolur. Po problemi i provave më duket mua se se po kërkohet edhe të ndërhyet në shtëpitë e tyre, pa i fshehë veten, ai më shumë do të fshehë veten si provë, më duket mua se sa fshehë prova, se ne kemi prova që janë të ekzistojnë, ekzistojnë provat për Erion Velin, janë aty i kanë nxjerr të gjithë se ka spaku. Ajo shkelja e ligjit në marrjes vendosjes firmës pa këshillin bashkiak. Apo është ajo është qartë. Për shembull, ky po fshihet si provë. Po fshihet vet, apo po fshihet se duan të tjerët ta fshehin dhe ta nxjerrin. Domthon, kjo është më shumë sigurisht po fshihet edhe nga kërcënimi, nga burgu, ndoshta, kjo është hipoteza. Tani ai vetëm nuk mund të fshihet, po fshihet me mbështetje. Prandaj bëra pyetjen edhe më përpara, është ky një skenar i filmi i një qeverie për të cilin po i dalin akuza dhe skandale njëra pas tjetrës? Po se po i mshoj prapë sa pyetjes. E kuptoj, po tani ti po më pyet mua sigur unë ta di, sigur jam bashkë me ata që kanë marrë vendimin. Ne po diskutojmë dhe po shohim se dy njerëz kur si largu dyshimi aty të çon. Në fakt dyshimi aty të çon. Në qoftë se do të donin këta, qoftë do man këtu problemi është spaku a është spaku në bashkëpunim apo jo? Bile, për mua, kjo është kryesore, sepse spaku mund kishte vepruar në mënyrë të tillë që kytë mos kishte ikur dot, nuk jam avokat apo jurist që ti dit po gjithë mekanizma, mekanizma që mund të veprojë kështu, po. Ka mekanizma që ti sikën dot dhe të mban, apo spaku është në bashkëpunim dhe është bërë një regji që spaku do bëj këtë kërkesën, për kjo kërkesa do zgjatet për para, se kështu kupton. Këto janë gjëra që nuk i themi do të 100%, se si jemi aty, por kemi drejt të dyshojmë shumë, aq më tepër ku provat thatë ju, po provat kanë dalë në gjitha anët që është e pamundur i dhave vetë ky, kur doli në televizion tek Fevziu, me sa më kujtohet, që nuk mund të jem unë ai njeriu që merret me këtë dhe mos bëj kryeministri, domethënë të bëj kryeministrin, tha mos bëj gjykatësin, se sikur e kujtojmë këtë intervistë. Jo, tani këtu është problemi, sa ka punuar spaku për ta ndërtuar skemën e plot, se janë të njëjtët autor dhe aty me sa shofun merren me Elbasanin, po s'merren me Tiranën, ndërkohë që aktorët janë në të gjitha, në të gjithë inceneratorët, të gjithë aktorët politikë dhe këta, aktorët, nuk di si ti quaj, këta mërtirin edhe soton edhe këta, ekzekutorët, si thuash, material të grabitjes. 138 komunikime dhe 3287 mesazhe me Mirel Mërtirin kanë dalë pas gjetjes së një telefoni celular të zotit Ahmetaj, e implikon akoma më shumë dhe e rëndon akoma më shumë akuzën ndaj tij se kjo thot shumë, se zoti Ahmetaj ka mohuar që të ketë patur komunikime të drejtë për drejta me të. Po, është një provë flagrante. Aq më tepër që siç e lexova unë, është provë që është tentuar të zhduket dhe është rikuperuar me teknikat e nuk e di, digitale që ka për të risjell edhe njëherë këto komunikime dhe mesazhet, po. Pastaj duhet të shikojmë se çka ka brenda. Çfarë po sigurisht që miqësia me të, lidhja e punës ministria ku ka qenë që nga ku lëvroheshin, si më thën. Parat, por ai megjithatë akuzon të tjerë dhe këtu duhet i gjithë zinxhiri. Nga mërtiri deri ku? Zoti Gjiknuri është një tjetër emër i cili është përfolur se është pjesë e dosjes dhe ka udhëtuar në vitin 2014 me zotin Ahmetaj dhe jo vetëm jashtë për punët e tyre, nuk e dim këtë gjë. Besoni se do të ketë emra të tjerë të zyrtarëve të lartë të politikës, po edhe të maxhorancës, se duket sikur Ahmetaj është maja e icebergut, po nëse do të hapen të gjitha faqe në faqe kjo dosje e plotë timore, do të dalin emrat e tjerë?
Keni besimin? Pyetja juaj për mua shtroi ndryshe, besonin te SPAK-u apo s'besonin te SPAK-u në fund fare, apo jo? Do ta bëj pastaj këtë pyetje. Jo, po kjo është pyetja. Po besoni se do dalin emrat të tjerë? Besoni se do dalin apo jo? Se zoti Gjikmuri është një prej tyre. Këta emra kanë dalë. Po. Këta emra kanë dalë. Unë e thash e përsëris që këtu ka një rrjet, nuk mund të di detaj. Nuk i ka bërë vetëm zoti Ahmet e gjitha këto. I vetëm as Koka, janë tre inceneratorë, nuk është një të tre, janë të lidhur me këta që janë, si thuash, aktorët e material të fundit të këta mërtirje Soto. Dhe këtu gjithë problemi është pse ndodh ky teatr, nëse është teatr. Pse ndodh? Sepse ne mund të themi, mirë, i kanë kapur këta. Këta kanë kapur gjitha, mund t'i thonë SPAK-u, ti s'ke përthetuar fare. S'ka që bëjnë këta, letë flasin këta. Letë flasin. Opozita, media... Si që ka ndodhur edhe në shumë rastet tjera për cilat ne i kemi dhënë. Dakor. Tani, unë e thash një herë, po e përsëris që këtu ka një presion që vetë vetiu ndjehet një lloj përgjegjësie nga një anë, ndaj publikut, ndaj ndërkombëtarëve që janë sy e vesh se ti jetë duke hyrë atje, ka gjithë ato probleme dhe sikur vetë vetiu si mbajnë dot, nuk e, duhet sakrifikuar në i kokë, duhet nxjerë në i kokë turku, unë kështu shikoj, nxjerë në i kokë sa për të zbutur atë zëmërim të madh të njerëzve, pra në vejmën e caktuar, ata rajat, se po i përmend si shembull për krahasim, se është dhe më evident rasti, ata kanë, sa vjet kanë ata, që e dinë gjithë, po vjen një moment që rëndohet aq shumë puna sa s'mund t'i lësh më. S'mund t'i lësh më. Pra ka dorëzuar kryeministri Rama zotin Ahmetaj përpara drejtësisë, po thoni ju? Unë gjykoj që dhe këtu ngri edhe një hipotezë tjetër, apo mos vetë Rama o i sakrifikon për larguar gjithmonë nga vetja,